Përshëndetje miq të emisionit Stop, jemi vetëm 5 km larg fshatit Dardh dhe 1600 metra mbi nivelin e detit. Këtu jemi në të vetmen pistë për ski në Shqipëri. Jemi pronarin e kësaj piste, por sigurisht edhe kryetarin e shoqatës së skive për Korçën. Përshëndetje zoti Tasho. Përshëndetje. Zoti Tasho, sa shoqata ka Shqipëria për sa i përket skive? Në Shqipëri numërojnë gjithsej 12 shoqata. President kush është? President kemi një Shkëlqim Mema, nuk ka qenë sportist, nuk e njeh atë rëndësinë që ka sportisti. Këtë vit ka një rivalitet. Janë tre veta që konkurojnë. Shkurtimisht, struktura, si përzihet presidenti, diçka më në brëndësi. Na vjen një formular që ne duhet ta mbushim atë formular. Dhe çdo shoqatë ka dy të drejta për president, të verë një emër për president të propozuar nga kjo shoqat dhe një emër për antar kryesie. Do më thënë ka dy vënde bosh. Plotësohet formulari, më pas, që fa ndodhë? Plotësohet formulari dhe këj formular shkon në federat. Atje në federat pastaj hapen, kur mblidhet kryesia, hapen ato dhe ledzojnë kandidaturat.